Tavani prej 500.000 lekësh për individët për transaksionet me para fizike për shoqatën e bankave është i lartë, por Banka e Shqipërisë thotë se reduktimi i paras në qarkullim duhet të bëhet në mënyrë graduale për të dhënë kohë për përshtatje. Në gjykimin tonë është një vlerësim i cili bëhet duke marrë në konsiderat nivelin e qarkullimit të paras fizike, duke marrë në konsiderat kohën e shkurtër për cilën këto lloje masash duhet merren, duhet dhënë një kohë besoj e mjaftueshme të gjithë individëve që ta përqafojnë një zgjidhje të tillë dhe pavarësisht se mund të jetë deri diku një limit i konsiderueshëm krahasimisht me ato të biznesit, gjithsesi mbetet një limit i cili duhet respektuar dhe i përshtatet, po themi, stilit apo madhësisë së jetesës së individëve. Banka Qendrore shpjegon pse në Shqipëri po shkohet drejt veprimeve digjitale. Keshi rezulton që është shumë i kushtueshëm për ekonominë shqiptare dhe studimet të paktën të fundit në bashkëpunim të Bankës së Shqipërisë me Bankën Botërore tregojnë që i kushton rreth 1.7% e GDP-s, pra produktit të brendshëm bruto, përdorimi, administrimi dhe qarkullimi i paras fizike. Shumë i shtrenjtë se sa paraja elektronike, flasin për të gjithë aktorët ekonomik. Megjithatë, nisma për të paksuar para në qarkullim shoqërohen edhe me rreziqe të shtuara. Pjesa më e madhe e rreziqeve lidhet me kulturën e ulët financiare dhe me vulnerabilitetin që mund të ketë përdorimi i këtyre lloj instrumenteve. Flasim gjithmonë për instrumente elektronike, inovatore, ose që mund duken inovatore për ata që nuk i kanë përdorur më parë, dhe me këto vjen edhe sigurisht rreziku i mashtrimit, rreziku i tjetërsimit, rreziku i ndoshta i mungesës së likuiditetit apo faktorëve të tjerë që lidhen me një sjellje që është e ndryshme nga ajo që individët apo bizneset mund të bënin më parë. Në paketën fiskale për vitin 2026, qeveria ka ulur më tej limitin e transaksioneve që bizneset mund të bëjnë me para fizike, nga 150.000 në 100.000 lekë, si edhe për herë të parë ka vendosur kufizimin prej 500.000 lekësh për veprimet që individët mund të bëjnë me para në dorë. Paralelisht, qeveria detyron të gjitha bizneset që brenda vitit 2026 të kenë të instaluara pajisje për pagesa elektronike.